Aktualisht janë gjurmuar 8 kontaktet e ngushta që mbrëm në darke, pra me njëherë në bazdaljes egzaminimeve dhe testimeve, janë marë mostrat për kacet të cilat janë në proces, dhe nga ana tjetër edhe sot janë gjurmuar për rreth 24 kontakte, të cilët janë vetë karantinuar, dhe nga ana tjetër, natyrisht vetë karantin me i kontroluar, dhe nga ana tjetër, po ju meren mostrat për kace dhe janë këshiluar në lidhje me to. Gjithashtu, ne kemi kemi gjurmuar gjatë gjithë ditës që mbrëm dhe sot, jo vetëm kontaktet e ngushta, po dhe ato pak më të largëta. Pra ato që ne i quajmë kontaktet të para dhe kontaktet të dyta. Për të qënë sa më të sigur. Duhet kemi parasysh që ne jemi në fazën që të kufizojmë sa të mundemi për hapjen e smundjes. Dhe për këtë është shumë e rëndësishme bashkëpunimi i gjithë qytetarëve. Ka qenë shumë e rëndësishme bashkëpunimi me pacientët vetë, të cilët janë treguar jashtëzakonisht korrekt në lidhje me identifikimin e kontakteve të tyre, dhe natyrisht pastaj më pas ne kemi bërë gjurmimin e tyre. Dhe për këtë gjë ne i falenderojmë pacientët, falenderojmë familjarët, të cilët po zbatojnë të gjitha rregullat që neve kemi. Dhe natyrisht e para është shëndeti, për cilat do flitet këtu, dhe kras shëndetit duhet që të parandalojmë edhe për hapjen e smundjes në personat të tjerë. Pra gjatë gjithë kësaj kohë janë gjurmuar në Tiranë të gjitha kontaktet e mundshme që personat kanë pasur.